بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سونت إن شاء الله تعالى بلزر تندروار دو تفلاسم پر një tem jashtë afes دو تفلاسم پر varsi normalisht ajo mbështillet edhe në qështjet fetare dhe varsia trajtohet normalisht po دو تفلاسم aspektin shkencor po إن شاء الله تعالى دو تفلاسم پر varsi varsia është një term shumë i gjorë sepse varësia, shumica e njerëzve mendojnë që është vetëm prej drogës, apo, dhe më thonë, varësi mund të ketë vetëm prej drogës. Jo, varësia mund të jetë prej cigares, varësia mund të jetë prej alkoholit, varësia mund të jetë prej filmave pornografik, varësia mund të jetë hatta dhe prej sportit. Dhe më thonë, gjitha këto jënë varësi, më thonë në termin varësi, po si sqarohet kjo mesele, si shkon në përmjet qelizave nervore, si shkon në përmjet neurotransmiterve, gjitha çështjet do t'i trajtojmë. Këtu njëherë, fillimisht, në hyrje, do të flasim në mënyrë tekstuale, pastaj në mënyrë vizuale, do më thonë në përmjet projektorit, që më konë sa ma të kapshëm për ju, me kuptu ma mirë, që shfunksionojnë gjithë impulset që shkojnë tek truni. Më thonë, detajisht do t'i asëqarem, inshallah, të ala. Dashuria ndaj substancave narkotike, është shumë e moqme, sa që edhe sa vetë historia. Aqë shumë është e moqme, dashuria ndaj substancave narkotike. Në dhënë që krejnë vashmëri. Që prej epokës antike, njerëzit kanë përdorur bimët për me ndryshu vedijen e njerëzve. Në dhënë kanë përdor bimë për me ndryshu vedijen e njerëzve. Bile, në veprën e perandorit Kinës, me datë 2737, para miladit, është përmendur hashashi vllazni. Para miladit, para këti kalendari, dhe më thonë është përmendur hashashi, dhe më thonë qenë ka i njohur, ka qenë i njohur edhe para këti kalendari, nuk është vetëm sikur në kohën tonë. Madje edhe kofshët kërkojnë në natyr i laqit e tyre dhe i gjenë sa që dhitë edhe kuajt, hajnë barërat që rritën në shkretirat e Teksasit, shkeni lypin. Se ju ka fokusu në kokën e tynëve varësia ndaj atyre ilaçeve. Bile, ka dhe zoq që shkojnë edhe i gjenë ato bim që mu konë sa ma mirë me ndi vetin edhe me fluturu ma happy. A më kumëtanë, më thonë edhe zoq e lërëmon njerëzit. Individet që nuk e gjenë rrugdaljen në depresion për shamëll, normalisht na kemi problemet të ndryshme në këtë dynjo, edhe njëri ju mund të balafaqohet me depresionin, me mërzit të ndryshme. Atër gjëja por që e gjenë, ku e gjenë? Hajde të pi një gotë alkohol. Hajde, ku e dhune të përdori substanca narkotike edhe të heqi qëtë këtë depresion apo këtë mërzit të heqi nga jo që po mdojtë mu tani. Nuk e din të tilët se qëfar ashpërsin dhe thëtë largon nga një keqe momentale. Mirë, po vjen një keqë akoma më shumë që ja dëmëton gjithë sistemi nervor. Ata mendojnë se për momentin qetësohen, po, ashtu është, e ndini dhe qetësimi shpirtëror. Mirë, po me kalimin e kohës shkatërohet truni, me kalimin e kohës shkatërohet mëlçia e zezë, edhe ti më bësh i varur ndaj substancave narkotike, ndaj drogave, alkoholit dhe gjitha këtyre gjërave. Përse individi dhe shoqëria kanë shumë varësi, kur janë klirë dhe kanë pasoni. Kanë pasoni o vlëzni. Oshë një ko që plët njërës kanë pasoni, kanë liri, gjitha senet jënë gjenë e mi bo, edhe turën mas drogës. Turën mas substancëve narkotike. A je i lirë, a ki dhunë, a ki presion, nuk ki presion. Për te isa nuk ki presion, pse atër e përshkanë edhe pimer substancët narkotike. Këtu është qështja se personi, shpirti ti, nëse nuk është i edukum me islam, a i ka me gjithë një rrug tjetër përveç islamit dhe ka mu, dhe thot, ka me marë prej gjërave të tjera jashta islamit fatkecështë. Fëmijet që marin substancat dëmshme në fetusin, në barkun e nonës, qka nëse, dhe thot, nona merë substancat të dëmshme duke qenë fetusi, beba mrenda trupit, mrenda barkut saj, mrenda mitrës, atër këj fëmi do të linë me pishë të ullët vlazni. Ka me linë me pishë të ullit. Pse i thënë mjekët që mësme përdorë duan, gruja, shtatë zane? Sëpse kur delë fëmija, mundet me dalë me bronjetis, apo? Apo me smundjet të ndryshme të mëshkris.
Morja kësaj substance e ngadalëson zhvillimin intelektual të fëmijës. Do nëse i merrni këtë substancë, zhvillimi intelektual i fëmijës do psohet. Saqë nëse fëmijët pastaj në adoleshencë apo në pubertet morrin, ata vije deri tek fundi që largohen përjashtohen edhe nga shkolla. Se s'mund se bëjnë probleme. Sepse e shtin varësia me bo probleme. Nëse nuk e gjen, e lyp truni pastaj. E liptruni pastaj drogën, edhe është në gjendje, prindi nuk je pare, atë është në gjendje me bot delikuencë, dhe më thonë me deviju, nga kretë rruga e drejtë, edhe me shku me vjedhë, me shku me bot ty lifar gjëra të devijuara. Ndërsa ke këtë rriturit, që ke shpërdorin substancat e dëmshme, përjetojnë probleme në qartësinë e mendimit, kujtesa dhe në përqendrim. Nuk ka përqendrim, edhe kujtesa ik. Kujtesa ik edhe nuk ka përqendrim. Më thonë i fletë që aty, mas 2-3 minuta haron që a ka thonë. Më thonë sepse të shkatron trunin. Gradualisht të shkatron trunin. Tani kemi trurin dhe varësia. Varësia pavarësisht rezultateve të dëmshme për kufizohet si smundje kronike. Është smundje kronike. Qëfar smundje tjera kemi? Smundje akute. Smundje akute për shamë dhe vazni është gripi, është floma. Një javë dhe dy, dy javë edhe kalon. Mirë po smundje kronike është smundje që zgjat me vite. Që zgjat me vite dhe është shumë e rrezikshme. Edhe pse smundja akute vjen me vrull të madh. Smundja akute vjen me vrull të madh. Mirë po hiqet. Ndërsa smundja kronike vjen me vrull, pastaj ndolet ai vrulli dhe vazhdon tërkohën me pas atë smundje. Domethënë, mësohet trupi me një aspekt me atë smundje dhe e ka atë smundje. Kjo quhet smundje kronike që zgjat do të thotë një kohë të gjatë. Varësia mendohet si një smundje e trurit pasi substancat e dëmshme dhe stimuluesit virtual ndryshojnë strukturën e trurit. Në studimet e realizuara rreth varësisë kanë në përfundim shkencëtar që varësi krijon formën alkoholi, duhani, ose po. Pastaj të lojrat e kumarit. Edhe kumari është varësi vëzni. Jo, rasisht Allah zhele ka përmend në Kur'an, apo? A më thonë, duhani, alkoholi, po edhe kumari. Edhe kumari është smundje e varësisë. Do më thonë shkakton varësi. Su në lenë kumarin, së farë Allah. Së mund me lenë kumarin. Shumë e qëtëshme. Tash e trajtojmë qështjen qysh bëhet varësia. Qysh vjen derit e varësia. Qysh e lyp truni varësi. Pastaj thot, lojrat e kumarit, shopingu, edhe shopingu. Pastaj thot sporti, edhe sporti. Sport, a ki po për shambull njerëzit që janë, që e këqyrin shumë sportin, shumë është problem me lenë. Shumë është problem, nuk po themi që është i ndalum në erë me këqyrë. Mirë po jo me shku diri tek varësia. Pastaj seksi kibernetik në përmjet internetit, filmat pornografik, gjitha këto gjëra shkaktojnë të truri njeriut varësi. Shkaktojnë të truri njeriut varësi, sa që nuk mund të shmenej ti pa shiku filma pornografik. Dhe kjo është shkatrim Allahu na ruaj. Teknologjia, do më thonë dhe teknologjia, formojnë varësi në trup, dërë mekanizmat e trurit, sistemi shpërblim, dënim dhe këto studime shkencore janë në brendi dhe cilësi që vërtetojnë marrëdhëniet e drejtë për drejta të këtyre lloj sjelljeve me çlirimin e dopaminës kimike. Që dopaminë na do ta trajtojmë tash se çka është ajo dopaminë që tajohet shumë dhe njeriu e bën mukon happy, mukon i lumtur. Që kjo dopaminë në kokë që tajohet e bën njeriu mukon më i lumtur. Dhe kur mirën substanca, çdo substanca e tajojnë te mose. Kur dolin pasta ato substanca, nuk ka më substanca në trup, ajo dopamina bjerë dhe truri tash është nëngë. Unë s'jom i knoqëm, kesh i knoqëm ma harët. Tash s'jom i knoqëm, unë du të me morë për me rritë dopaminën. Kur rritë dopamina njëri është i qitë. Sa që më të rekëk një vlo ma harët, para disa vite, të i ke pata përdor hashash, tha unola, tha te semafora, tha me hetëshin vetë kom, tha më shkeshin. Një herë pata përdor, vetë më shtyke dikush, dhe të që është energjik, dhe më thonë njëri ju, se ta disbalancon trunin, dhe më thonë. Truri është një qendër komunikimi që formohet prej miliarda qelizash, neurone që quenë. Rjetat e neuroneve dërgojnë dhe marrin mesaje kundre strukturave të ndryshme, branda kolonës finale dhe sistemi nervor periferik. Këto jenë një laik krejt, apo në këto mesele, dhe më thonë, po tash do disë qarën, në shola, një ka një dhe keni me kuptu mirë, bi edhe një la. Kjo lënë gri dhe e barë në një pesh, preja fërsisht 1300 gram vlazni është truni. 1 kg e 300 gram. Kretë senet që aty sile. 1 kg e 300 gram kretë senet që aty sile.
ti e shetruni shumë i vogël, domethënë, po këtë sinjale çatu shkën. Këtë. A kujtë sa përqendrimi ja varësia, këtë gjëra çatu iki. Çfarë brekull li Allah subhanehu ve teala. Tani si mund të komunikoj truni? Çdo qelizë nervore në tru merr dhe përcjell mesazhe në formë të impulseve elektrike. Pasi qeliza nervore merr mesazhin dhe e përpunon, ja dërgon këtë neuroneve të tjera. Vllazni, është qeliza nervore. Është qeliza nervore. E merr ngacmimin prej jashtët. E merr. E përpunon, pastaj nga një qelizë nervore shkon te një qelizë tjetër nervore prap. Gradualisht kështu shkon deri te truni. Truni pastaj nëpërmjet qelizave tjera nervore shkon tek muskuli dhe i jep presion muskulit ti me qu dorën. A kuptot? Në më tha, nëse e ki ta zonë qëtu një zjarë, edhe ti e preke zjarën, qëtu janë qelizat nervore, edhe e pranën informacionin. Si ta pranën informacionin, si loj impulsi elektrik, nga qeliza nervore shkon te qeliza tjetër nervore, se nuk mund të jetë një qelizë nervore e drejtë, vetëm si teli që është krejt. Jo, është 1 metër qelizë nervore, pastaj i ka fije, shkon tek tjetri, tek tjetri, tek tjetri, deri tek truni. Truni e përpunon, pastaj direkt nëpërmjet nervave tjera, qelizave nervore, shkon direkt tek muskuli edhe shtrëngon muskulin. Për atë arsye, si ta prek ti zjarrin, për një herë e hek dorën. Pse? Sepse truni ty tregon që ti e ki prek një çështje të rrezikshme. Apo për shembull shqisat në mënyrë të përgjithshme, veshje për shembull, dëgjimi. Dëgjimi vjen nëpërmjet qelizave nervore, shkon tru, pi trurit kallëzon që filoni, domethënë filoni po flet. Apo shqisat e të pomurit, qështu shkon nëpërmjet qelizave nervore. Mirë po tash, mes qelizës nervore, vllazni, një edhe dytës, këtu ka neurotransmitter që i bartin impulset. Prej njënës tek tjetra, prej tjetrës tek tjetra deri te truri. Tash, në mes dy qelizave nervore, qëtu është që e substanca kimike, që kjo ja mundëson ma mirë me shku impulsi deri në tru. A po kuptoni? A peshini që është kjo këtu? Që kjo, ke, a ke që ke qeliza nervore? E murë nga cimimin, këtu që këto mielinat, vjen tash këtu tek qeliza tjetër këtu. Këtu vjen tek qeliza tjetër, qëtu poshtë, qëto jënë dendritet, shkurta, zgjatim, fije gjatë, akson, disa qeliza nervore, aksoni është rrat 1 metër i gjatë. Do më dhënë, që kjo qështu është 1 metër e gjatë, pastaj du të me shku tek qeliza tjetër nervore, e njëjtë është kjo, mirë po vlazni, mirë po, që tu tash në mes një qelize neuroni dhe qelizës tjetër, ka lidhshmëri, që apishini këtu lidhshmëria që është, si këtu, kjo vjen këtu tash, tjetër qeliz, edhe informacioni që është vjen këtu, edhe vjen këtu. Mirë po për me pas spoj, apo për mu lidh prej një qelizën, qelizën tjetër qaj informacion, apo qaj impuls, duhet me pas një substancë aty. Duhet me pas diçka që me nxit ato. E qaj e substancë quhet neurotransmitter, dopamina, endorfina, substancat kimike. A për kuptoni? Qeliza nervore. Tash lidhen qelizat nervore. Impulsi po vjen. Që tu nalët, në përmjet qësaj substance kimike që po tajot, që aty për momentin, pije presion me dalë këtu, aty dirin tru. Tash, që ky neurotransmitter që po tajohet me marin e substancave narkotike, drogave, alkoholit, ku e diune, tajohet shumë që kjo. Dopamina. Që kjo tajohet shumë. Që kjo dopamin e ka funksionin që trunit mi të regu që jo mi knaqën. Apo këptani, edhe bën njëri unë të knaqë. Tjetra, është një hormon tjetër, një neurotransmitus tjetër, është endorfina. Që ka endorfina? Endorfina, si kur që këtë dopamina, që aty prapë të jodhët. A kini vrejt vlazni ku luni futbol, edhe nëse të mshën, dikush nuk dhe në koma. Nuk dhe? Për momentin nuk dhe? Pse nuk dhe? Po jo nuk dhejt është, këtë të nuk është edhe nuk dhe. Ama nuk e din mekanizmin pse nuk dhe? Endorfina vlazni është në neurotransmetus, më thonë impulse që i bartë, që tajohet,
është një drogë natyrale e njeriu të brendshëm, do të brenda organizmit. Gjatë sportit, çaj endorfin ta jod dhe i hub dhimbjet. Se droga i hub dhimbjet, apo? Që këtë drogë natyrale, endorfin quhet, momentin kur ti je në sport, apo merr ndaj substancë narkotike, që kjo po ta jod tash. Kur ta jod këto, ja jep i jep sinjal trunit që mja hek dhimë të njëriut, edhe s'ka dhimë të. Njëriut në qatë moment, kër është i nëzit, vazi, preje, ku e dihune, gjuje dhe me alti, në moment nuk në ndinë. Pse sepse është, po thonë tash, pra po thonë është i nëzit. Dhe më thonë, shikoni se qëfar mekanizmi, dhe më thonë, Allah azze ve xhel e ka kryuar në trupin e njëriut. Në dopamina shtuat si përgjigje ndaj shpërblimeve natyrale, ashtu si ushqimi, të gjitha substancat e dëmshme dhe ato virtuale që keq përdorën ngarkojnë do të thotë dopamin. Trurin e personit me depresion bashkë me serotoninën paksohet dhe çlirimi i dopaminës kur personi ka depresion vëllazni, kur personi ka mërzi, nuk tajohet çaj dopamin. Kur stajohet dopamina që duhet, personi është i depresionum dhe është i mërzitur. Domethënë ç'ky hormon kur stajohet, ç'ky substancë kimike kur stajohet, mi po duhet mu taju me një nivel. E qysh mu taju me një nivel? Nëse mirësh me sport, apo nëse dalish në natyrë të azon, dhe thot, tajot me një form normale tajot, që e lyp trubi. Dopamina dhe ndjenja knacis, thot, në kushtet normale, truri prodhon dopamin, një nivel të caktuar, ndërsa hynë në funksion, vetëm një piesë e receptorve të dopaminës, dhe më thonë, atë sa ka nevojë, ndërsa sa i përket endorfinës e sqaruam, disa droga të keq përdorura mund të mundësojnë 2 deri në 10 fish të lirohet dopamina. Çka ke dopamina i vren? Hormoni disponibël, apo substanca kimike disponibile. Endorfina? Çka ke endorfina? Përdhimje. Kanë thonë disa prej nutricionistëve, ata që mirën me këtë punë, nëse përdor një vlazni speci djeks ndikon murri që ke endorfina edhe dhimta me tonale. Qovë dhimta kokës, qovë dhimta, dhe më thonë. Pra ata shtu, kur të marrin këto barnat analgjetikat e sen, ndikojnë të qëto substanca kimike që murrit. Rritët edhe trumit veç i kalzon të skimeni dhënd. A vëgëta, a ki vrejt vlazni për shamë nëse e prendi kush që tu një nerv të zonë. Ka bo operacion të sen, edhe me kalimin e kohës, se qilisat nervore nuk regenerohen, nuk ripërtrien. Lykura ripërtrien, kajt ripërtrien. Qilisat nervore njerë si të prejen, mo nuk njitën mo. Ska mo, që aty, që unë për shamë që tu e kom të prejme, që tu kur ta prejki nuk e një. Pse? Po se ska. Fia nervore s'ka, s'po pranon. Apo këptani? Më thonë pe prejki që, s'ka asë një ndje. Me prej qëtu me zhilet unë se një. Pse se e kom prej me zhilet. Qështu tu te berberi, aty ja bona me dora i zhilet në dorë, edhe veç shkaj kajt ma boni këto vijin, kajt mu qenë këto. Edhe tash, normalisht u kept mas nej, edhe tash nuk kom ndjenje këto. Se s'ka fia nervore, nuk ka qeliza nervore që ja borti një impulset trumit. Edhe këtu mbetesh pa nerv, pa qeliz nervore. Disa drogat keq përdorura mund të mundësojnë 2 deri në 10 fishin e sasis dopaminës që shlirohet nga shpërblimet natyrale. Dhe më dhe nëse përdor drog, që kjo sasia e dopaminës që për shumë fishohet. Shumë fishimi i sasis dopaminës, që ka për bënë? Trunin për momentin për bënë happy, apo? Mirë po, kur po hiqet sasija e dopaminës, kur po bjerë, normale mund të bjerë. Për shamo, nëse ti e me një substancë narkotike, urrit, te i mase urrit. Edhe truni e perceptoj ato shpërblimin. A më thonë, ja e patë shpërblimin që i e hepeti, i lumëtur. Tani, sasija e dopaminës, nëse ti bon aktivitet fizik, ki mardhonje intime, rritët dopamina, po nuk rritët nivellin e substancëve narkotike që urrit. Edhe truni nuk e pranon këto, nuk e pranon atë aspektin, thot, nuk është e mjaftushme për mu kon happy, për atë arsye e lyp
substanca narkotike. A për kuptoni? Në substanca narkotike e rritë shumë. Ndërsa aktiviteti fizik e rritë ma pak. E ti s'du të me mësu trurin, mu ta ju sasia dopamines ma shumë me substanca narkotike. Por se me aktivitet fizik. Me aktivitet fizik, ku e dhjone me qeshje, me nejt, me vlazni, me gjitha, me dëgju Kur'an, se është vërtetuar që edhe në përmjet Kur'anit. Kur dëgjën Kur'an, e rritë sasin e dopamines. Nivel, jo jashtë masës. Më thënë, jo jashtë masës. Kur të rritët jashtë masës, atër e bjera ju, se ta në konsul rrinë, e ta ju nga jo. Si të bjen, pas të qka bod, atër e truri, janis mu halakot. Janis mu drithë trupi, janis mu djërësit. Se e lyp atë knatësin që e pat, para një ore, para dy ore që e pat. Atër qka du të mjëdhonë. Pse për shamëll drogën nuk mund të të melon personi me njëherë? I japin metadon. Metadonin i japin me dozime. Për shamë, tazo, 10 mg njëherë. Pastaj 9, 8, 7. Gradualisht me rohë. Për atër syje edhe i loqet që i përdorin antidepresiva, neuroleptika apo kretë këto që janë për qëtësimin e njëriut, për qëtësimin shpirtëror, është aty ndoshta e keni po, është trekond që i kuqë. Tre konë që i ku që jënë të rëzikshëm. Jënë të rëzikshëm. Nëse me njëherë i ndërprejni, mund të me shkaktu kundër efekt. Pra ta së duhet me posë, shumë kujdes. Tani, do të trajtojmë inshallah me projektor, aty besoj që kanë më konë matë kuptushme inshallah ta'ala. Subhanek Allahumma, rabbihamdika, ashhadu an la ilaha illa ent, estaghfiruka wa atubu ilayk.